Çfarë durate do i bëni të bashortit ose bashortes për festat e fund vitit? Do një papun më që durat i bëjmë një, asë i gjesë më, ajat më bëjmë më. Çfarë do të bëj grua? Se di, a e di vetë ajo. Vetëm në nësë një lule tulipana si gjo tjetër. Mamit, asë s'kam njëri tjetër përveç mamit. Do kishe bashort? Kam dhe bashort, kam dhe fëmijë, gjithë i kam. Asi gjë? Asi gjë, përveç nënës, asi gjë tjetër. Për të njerë, ja? Ska lidhje fare, pa nënës jo. Edhe nëna edhe bashort? Jo, unë atë, por e shtrejnë për mu është nëna, asi gjë tjetër, asë fëmija, asë gruja, asi gjë. Jam sigur, dhe thënë drejtën. Që se do të kisha të dashur, do i dhëroj një glob të vogël. Se glob? Se edhe do i thoja, vendosë kishin vendin, edhe do të shohim pushime. Të tëra të bukura. Dalim të shikojmë. Ato që na biram si. Pse të për festa e bëj gjithmonë dhuratë? Po për festa çfarë do i bëj? Se mendur akoma. Çe kum qef, unaz ka qef. Ruaja. Po. Ja bësh një unaz. Po, do mendohem. Sa? Se meriton? Po, e meriton. Po, varet buxheti. Po ju çfarë dëshironi për festa për gruaja? Mo asgjë. Sa? Vetëm mirënjohje, respekt asgjë tjetër. Po jo, ajo ka, se ka problem. Po ju çfarë dhuratë doni t'ju bëj gruaja? Në i parfum dhe ishë. Sa ti doj zemra ti? Me kismet, duke pa. I don't have a wife, I don't have a girlfriend, but if I did, I would give her maybe something from over there, because it's nearby. I'm kind of lazy.